Mirë mbrëma të gjithëve dhe mirë se erdhët në këtë spektakël të demokracisë ku vota flet, por askush s'e dëgjon. Askush s'e dëgjon përveç nesh që kemi dalë me mikrofon në shi, në temperatura të ndryshme, muzikë dhe tupan. Kjo është speciale Exit Poll, ku ne përpiqemi ta zbulojmë kush fiton para se të kuptojnë vetë ata që kanë fituar. Sonte kemi gazetarë në terren që po përballen me qytetarë të vendosur, disa që s'dinë kanë kanë votuar e disa që janë të bindur që kanë shpëtuar vendin. Në studio, analistët tanë janë gati të nxjerrin përfundime të thella bazuar në një mostër prej tre njerëzish dhe një tjetër që s'e ka gjetur qendrën e votimit. Qëndroni me ne, sepse deri në fund të mbrëmjes, ose do ta dimë se kush fitoi, ose të paktën do të dimë se kush po bërtet më shumë që ka fituar. Ky është Exit Poll, duke ndodhur, duke u çmendur dhe duke u marrë seriozisht vetëm nga ne. Shikues të nderuar, mirë mbrëma dhe mirë se po vini që jeni mbledhur me familje, jeni ungj ngat me na kqyr neve emisionin më të mirë dhe më të shikuar Exit Poll. Dhe pra filloj me njëherë me... Do, jo, jo, nalo. Edhe vetë sekonda e ki, se për ndryshe të di, s'guxo me nisë ma herët, a? A mi prit, e. Sekonda me se kqyr. Prit, prit. 10, 3, 2, filloja. Shikues të nderuar, mirë mbrëma dhe mirë se vini në emisionin më të shikum në Ballkan Exit Poll. Krejt tjerë në më tha, i thash morshën e gabimit e kanë ma shumë se votues që ka pas. Për shembull, nëse një parti del 11% me vota, ata kanë morshën e gabimit 12%, kurse na e kemi vetëm 0.0000001. Sa ki? 11 zero, mas pikës. 0.000000001. A po me ditë pse kishti që të zerot? Që kishti, që shtë kjena na? Që shtë na ka qitë termometri. Vazhdo, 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 daj, hajde. Përshëndetje gjithëve. Kështu që shkojna pa u bërë shikues të nderuar se e di që të ditën e lume keni unë që të edhe me këshyrë keni ble qipsa, gjysën veç i keni hongër se që ka prit. Të prit emisionin ma të shikum në Evropë edhe në Ballkan. Shkojna direkt në stretim apo me dije që... Pretje, pretje, nëse të nële. Shikues të nderuar, kërkojmë ndjesë qofse ka më pas që si për masë, se më duket që që ka ke fillu me 0 përse 0 përse 0 përse, sa ke dhe herë? 0.0 Ma ke pëshil 0 presje 0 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 një. Kështu që nuk i nevoj ti mi kërku falje publikut. Në, ty nuk të hup fytyra kurgjë. Ti je veç analist edhe paguhesh gëgja majmë. Gëgja majmë paguhesh si. Ti shtyhesh me Ermal Pandurin me qasi rrogë kite. Ka dhe publikut. Shkojna në sreti po ma bën me dije që fillojna me komunën e Shtimës. Me komunën legjendare të Shtimës, ku ka pri vetë vendosja e të këshyrëm, a po më të në teren atje, a je të më një magor, magor a po më një, a je të më një të raportimin, a dhe mas me raportimin, a je të një asi të një. Po doj përshëndetje edhe juve në studio, jena pra këtu në qendrën kryesore të votimit në Shtime në fakultetin filologjik Berat Buzhala. Në fakultetin pra Berat Buzhala në Shtime, në pikën kryesore të votimit, kemi has shumë në pengesa në po na gjujnë, po na sulmojnë shumë, edhe këtu nuk po ka lëvizje të votuesve, nuk ka asnjë votues deri tani, jemi që 4 orë të direkt edhe nuk po ka frymë zgjedhore këtu. More ti ja pas ke hush, ti e shku ti ata trentit aty, ti nuk e shku në shkollë të vetë votimit, ja ke hush objektet. Po këtë na kanë pru, këtë na kanë thonë që është pika kryesore e dhe më vetë votimi kryesore në Shtime. Këtë na kanë pru dojna, nuk pe dim qa u bo. Këtë veç pinim do zhurma, do të shame, do gjujtje, do... Ti e ki verën aty, kapne ju lutem, kapne kush po mni, a po mnini, kapne shtine mastelit, në, në tershine, ket, në tershine. Ma gorë në stret, a je normal në stret? Qa ke varë puna në stret? Qysh ma beti mu kësi mire, ma shënë tërën, a i ke dhonë navigator këtina, a ka po, a e din rrugën kë? Me njëherë me a bo kontratën, me a hje kontratën, me njëherë me ma qitë pi pune. Katër rrogat që ja kom bësh, shkruj në okëll, ktheja prej diellit. Okej, daj, daj, që kë do të me marrë vendin e punës, s'ka për heroizmin që ka bo. Për heroizmin më kë? Vesh, unë e kom thonë, unë e kom trajnue. A pe, gjitha të shishe që e hëngër, gjitha të tullë që e hëngër, edhe nuk e nole raportimin. Jo kom thonë, punëtorët e mi, plum unë ball me rrokë nuk guxon me nole raportimin. Edhe se nole, e mojtë dini në qës. Ani, a për më i të ke vendin e punës kjo tash? Nusret, vazhdoja kontratën edhe 7 vjetë. Për këtë një Nusreti po më pëshpërit të ciu ciu. Po thët, për këtë komunë nuk kena sondazhe. Se nuk kena dhoma. Na nuk dolëm sikur ata sondazhera tjerë, sikur exit polla tjerë që laba, laba, laba e, e mas dy orë as nuk kuqen as hiq. Këtë ju dalë këndër. Kur nuk ka, nuk ka. Kështu që Nusreti Do e shkoj me tjetër. Nusreti ma bë me dije që e kemi komunën e Leposaviqit, që në Leposaviqit shkue. A po më magora atje, a po më magora i atje. Përshëndetje daja, po më dëgjon? Dobar dan. Dobar dan. Që dobar dan? Jo, jo, daj, nuk jam të thonë ty dobar dan, po kalimtarëve këtu. Përshëndetje daj për ty dhe për të gjithë ata që janë në studio. Jemi këtu në shkollën fillore Berat Buzhala në Leposaviq, afër Gurthyesit, dhe si shihet daj ka shumë parregullsi të mëdha, ku dhe siç e kemi dije ka ndodhur një sulm seksual i cili Sipas pasojave shihet që ka pak të lënduar, mirë po, molim te, molim te. Edhe këta nuk po na lojnë këtu. Molim te. Që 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 ke Rri Milonit. Ik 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 Milonit. Po s'është për Rri Milonit, ai Xhelal Sveçla është për nalur. Ma ma gor. Thuj më le të nolet le të thet le të raportoj se Kerrin e Milonit më e vozit Xhelal Sveçla çka ka bërë. A a njëre më raj ki vesh ti analist? Çka po kesh? Që kës s'najti me hongël. Ki. Nusret. E qet pe punë shtatë rroga e kam bësh, shkruj në okëll kthej pe dillit. Edhe shtinin në sistem kompjuter në blacklist mos të merr kush në punë mo. Nuk është i përgjegjshëm, nuk është punëtor. Majmon. Edhe ti pishtin, edhe ti pishtin lista Amerikës zeza. Ora, na kur të qesim të kam pe punë kush mos e merr në punë. I heni farë CV atje që dredreqi i birës më një shlyrë mo. Edhe për këtë okay. komunë nuk kemi të dhona, shikues të nderuar? Nuk do të zhgënjeni këshyrë në dhe fund. Shumë të sakt. Ma pa Nusreti me dije masi jena që atje nga të komune, Po thot, po dorëm kënej për veriot ma, ma, ma flat dhe ma të këshyrëm tash, apo, apo, apo më një raportere për Mitrovice. Përshëndetje Dojë, na jena këtu në Mitrovicë, në qendrën zgjedhore në shkollën e mesme. S'po muj me mojt emnin men, sipas informatave që kam, gjendja ka qenë e qetë dhe pa incidente. Mund të themi që në mëngjes Tahiri e ka sakatu pecin, po pas orës 19 ku ja ka nis numërimi i votave, Thuhet që peci qysh ka qenë ulë në mëngjes, tani ka fillu mu ngrit me të madhe. Mos fol more flesht. O, o jo doj, jo doj, ka doli se po thot për fat të pecit që ja ka nis ka marrë numër të madh të votave dhe u dol para Tahirit. Nëse të keq kot. Çu pra ti, çu. Po Nusret. Oh my god. Ka me këto edhe bën një, bën një kontratën Dhezjan shpëret, bën një shkru me hi, mos të gjinet edhe shku në shpëretën, mos t'i gjinet as hini. Te më ke më Ja shkruan në Ke ke më i tu, a doj, ke më i taj më, e hongë qeni, për ty hini. Për kë për mue? Jo, shoku jam se 900 euro ka rrogën. Ja, për mua kë nuk qohet, ja, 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 900 euro ka rrogën, veç dy ditë del, se për të mi nuk i qenë sheshën, Nuk, i, nuk janë, për të mi nuk janë qenë nda cak. Me dal me bo bllokada me qitë rrjetën në shesh, kënë të nxon atë. Punëtorët e mi dalin veç ku ka gjendje kritike. Ku ka për më raportue. Mi qen, mi qen, mi qen hypaj. Se se... A e boni këta, edhe që ta e boni? Qyre Nestreti, pra, shikues të nderuar se ju po menoni që na nuk kemi rezultate. Daj, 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 daj. Mitrovica, centimetër? Po, është dhe me thonë, më falni që nuk, nuk e spjegova, e vet, i vetmja komunë në Kosovë dhe Ballkan që njësinë matëse e ka me centimetër, nuk e ka me përqindje që e kanë e, komuna tjera. Me centimetër, matet kjo, me centimetër i shkojna, të na marsha gabimit është 0.0000009. 10, 11. Okej, a bo me ditë Shpend Ahmeti çka po lyp atë? Shpend Ahmeti më në i Mitrovicës është? Qysh që po lyp? Nestreta është i Mitrovicës? Të kanë ngrit dyshime kë? Që kë që është pesimist? I Mitrovicës më në është? Që të thonë? Okej, daj, a po të bëj një pyetje? Sa sakta i ki qëto, se për më duket 75%, plus 18, plus 17, plus, këto... Qa, qa ki po dëshime këtë të jeko në menjëherë, kështu së së kërë ta gjujt dhe ujë ftyrës. Të jekë, qa ke dëshime e qëtë? Ja, ja, këtu është me centimetër. Këtë me përqenë shkon Prishtinë, shkon nena ka e mësu, këtë është me centimetër. A nive raporterin? A nive raporterin? Tha, në mëngjes tha o kon flajtën, edhe ditën tha o kon tha shën flajtën, për një moment tha u çue, edhe i hypi 75. Qa kishte të pak jartë? Shikues të nderuar, po shihen rezultatet, marsha e gabimit të 0.000000011. E qimi na këtu jena, unë nuk jam asi që unë që kryet edhe kushna. Bo një si këta, incizo, incizo, dëshmi i ki qëta, incizoni. Incizon, nëse del, unë kur më nuk dal televizion. E treti ma bë me dije deri sa kë gazetari që paguhet ma shumë se Ermal Panduri, deri sa kë qesh në emision, Nestreti ma bë me dije se e kemi komunën e Skenderajt. Komunën ma e përfolën Ballkan. A po më dëgjon Skënderoja, i jenë teren atje, po më dëgjon? Përshëndetje dhe juve atje, përshëndetje që, që, çfarë të më interesant, ik me të fëmijë atje. Të me thanë, siç po shihet të gjendja është shumë e qetë, edhe në të gjitha pikat e votimit, të me thanë janë të këshku gjanat korrekte, dhe po ashtu edhe nuk ka asnjë incident, fare, pa asnjë incident, të me thanë sipas burimeve tona, ky Soma, so, Soma, Soma, Sami Baba, Sami Baba, Sami Baba do të thotë 150% është duke pri me vota, jo veç në këtë komunë, këtë komunë ka kështu, po edhe komunat në këtë tjerat, dhe po, po se atin, nuk, nuk po ju dëgjoj, po se të ri, ja. Po një streta, kjera në era për tërë normal, që ju ke qitë të home. Pasha duhet e kam pru diçka, kam pru diçka me lajmë zeka të na. Pas, pas kene pina i se. Ja, kë ka ka shkuar. Të më të këty po hiq. Ishala bile që kë kthehet në punë. Ishala bile që kë kthehet në punë. A e kalli, do e kalli, a e kalli, kalli. Veç edhe nuk ka faj. Edhe nuk ka faj se ambienti është i tillë. Ambienti ngërthen në vete. Daj, edhe unë isha ime vallëzu që të. Daj, dorën n'zemër, ky sipas ambientit të përshtat. Është, është ambient, për që ata edhe është komuna më e përfolur në, në Evropë. është shumë, shumë, shumë ambient i mirë, i hareshëm. Për që ata atje nuk dojnë ndryshime, nuk dojnë befasia, nuk dojnë se në vene. Kështu që, Aty ma merr menja se që ka pas Skënderaj më duket janë 3-4 kandidat. A thua aty ma merr Është 3-4 kandidat, se s'po çaj të thobe se s'po të kuptoj. Ku po sheh kandidat që të në në sondazhin tonë? Ku je të po në sondazhin tonë që të kandidat e që kandidat? A një raporterin që tha edhe në disa komuna tjera ka fituar, që kë? Kë? Po kon kandidat? Edhe në tjera komuna, kjo është si shqiponja me kthetra. Shiko, po shoh që të 120%, po shoh që të 120%. Mos të mërzi. Unë Nuk ka hera por. Nuk a a a a je që të a që të u befasove të që ke komunë gjete më befasu ti ja? Kur u kon ma poshtë? Kur u kon ma poshtë që ke komunë? Daj, dëgjoj dhe herë. Kohën diktatorit Enver Hoxha, Po është fare ve. Po është fare vere be pa, ai s'ka guxas me garue be. Çaj të thonë? Enver Hoxha i Shqipërisë, diktatori Enver Hoxha, o daj si ke përgjithë. Ja, si ta i soare, kësa i kojtë. Ja, mëre, ja, mëre, ja, mëre, ai çaj. Ai ka pas 99.9%. Ai as 100 s'ka mujt me Po. shkue. Ai as 100 s'ka mujt me shkue. E ku po ma krahasoti me Sami Babën? Ku krahasote me Sami Babën me çaj të thonë se më kupe? O, ta, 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 ta shkëpute dhe ty këndrotën. Sa herë mal panduri paguash, ti 12.000 euro në muaj paguash. Po te, gëpti No. mua, këtë, jo kë, se kë nuk më befasa mua heq. Edhe stërnipi i tina në 2744 të kam e marrë 120%. Siguru me ko. Lejti këta që mënohen një, e, po do me avlon djelve terminali. Këtë Këtë trashëgimi e në 2744 të keme pas. Njëjtin rezultat, Dhe njëjtin më thënë, sistem. djali mërgimit e djali, djali mërgimit e Mërgimi atëherë mundet me konë stër babgjysh. Ta një kush mërgimin. Qa, pe një tish tash kata gjyshin e Samise? Ja, ata jesin në siptarët e lirisë, aty e dikon në për libra. Ata të kanë me konë, mundet me ndosë që ko amin Sami. Sami Baba, ai 2744. Sami Baba i Skënderajt, edhe Topani nuk ndryshon atje. Mëre këtë veglat e botës le të hupen, le të zhduken atë kohë, ai Topani ka me konë atë simboli legjendar, historik. Vazhdo, vazhdo, 120% ku, edhe që ta pash. Edhe që të janë cakta sa? Që të sa këtë cakta dhe hedaj? Morë shë gabimit të 0.000000011. Kështu që, shkojmë shikues të nderuar në komunën e Përparim Ramës, në komunën e ndryshimit, transformimit, me, ose me thonë ma mirë, po shkojnë në Londër. Shkojnë në Londrën e Ballkanit. A po më dëgjon ti a ki, a je të më dëgjua ti a ki naj... A je të dëgju më rreth, je të një? Hajde me na dhonë raportimin për Prishtinën, qa, qa ka ndodhur në Prishtinë? Ose më bën nervoz. Daj, apo dëgjohemi? Qa po dëgjua, a i kare pa bëna, s'po më njën ti mua? E, Daj, këtu jemi në vendvotimin në qendër, shkollës mesme teknike Berat Buzhala. Situata është e qetë pa incidente, besohet që deri në orën 19 e, kanë votuar 6 miliard qytetarë e katunarë të ardhur nga fshatrat. Edhe do më thonë jemi në prag të rezultateve preliminare, e, ku besohet e, që Bek Berisha është kandidati më i votuar me 75% të votave shqiptare. E, kemi e, edhe versione tjera të pakonfirmuara, e, që është një potencial edhe Besa Shahini ose me mirë të themi e, duhet shkojmë në balotazh e, me Bek Berishën. Qa po thuaj? Po, po, e kështu, a po më njën ti mua, je të më njën ase? Po, po, E, a ka pas e, lëvizje të figurave publike atje të votua, ke po na, keni hasë me njërë publik? Doj po, e, ka qenë edhe Berat Buzhala në prezencën e dy grave. E, nuk e di kush ishin, po me dy grave. po. Mendoj se fillove pas qatë pusi, më shumë thërë. Apo pret të një pranë të në pus që qëre? Po mëre pa tjetër. A më ndihmon? Po, po, patjetër. E, faleminderit. Do Inka, se më do të me qitë qitë autobus. Shparetë, ke ble E shparetë? ka pagu Bek Berisha. Hajt, doj, hajt, doj, se Inka, hajt, hajt, doj, hajt, kalon mirë, ë. O, e do populli për sa. A dhe i ka ble shparet? Shparet i ka ble beka. E, pire vëllai kot, po legjendar është, ha? Ku, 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 që? Qa, a ki naj fjallë se, a ki naj komun mëra, a ki naj temë mëra që një është pozitiv. Na, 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 qëto objection, kundërshtoj. 95% i pas ka fitu Beka. E, s- Mirë për një fshë numrat për këtë e, pjesë të përgëzoj. 15 kjo Shahini, Besa është Shahini. po, sa pi bjen ndaj, mi bo plus që të dyjat. A nuk e, këto mundet mundesh me shku në Londër me llogarit me kësi, te na është tjetër kalkulator. Te na është diketëran me kemi kemi A më kaloj? Jo, jo, stop, stop. Qysh është e mundshme me kalu, që vetëm me dy vetë i kalu një qindshin. Tash ky një, ky minus, qysh më hin minus? Hin minus se qaj kalimi një qinshit është këto minus. Se ke Sami Baba Bek Berisha me dol 120%. Me ka përcy një qinshin, nuk, nuk të len, Samia nuk e, nuk e pranon në rezultat që se edhe i komun tjetër është qashtu, a vëdin. E kjo i min, minus 10% edhe shumë i rrezikohet vetëvendosje se ka obligim, vetëvendosja ka obligim me pru 10% për tjera në komuna, nëse Faton Peci pas ka fitu atje, ka me amër 10% me a rreziku balotazhin Faton Pecit me a pru ka kompenzim. Qashtu funksionon kjo matematika jonë, mosha e gabimit është 0.0000000. Minus, daj, minus. Po minus, hin, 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 pse s'hin? Si ka mundësi Skenderaj me shku plus, e këta s'pas ka mundësi me shku minus. A të spjegëm atë, edhe a ka mërë naj temë të ja naj, naj diçka, naj numëra, naj diçka që nuk e kundërshton. A e kundërshton e erë pasqyre këtë pajsh. Që të, jo vetëm une, po ka, ta ka ma ka, ka më ta bo një pikëpyetje të madhe në qëtë, në qëtë exit pollin ton. Jo, Që të, në qëtë exit poll, Nuk ki nevojë ti me bo as kësi pyetje, as ko gjë shkojna e kemi edhe komunën e Drenasit. Ma bën regjia. Shkojna edhe këshyrën Drenasit. A për më dëgjë ti ma gorë pe Drenasit atje si është atmosfera në Drenas? Përshëndetje të nderuar shikues, jemi këtu në qendrën e votimeve në Drenas, ku po votohet për kryetar të komunës. Megjithatë ne nuk mund të vazhdojmë më tutje për shkak të disa rrjetave që janë vendosur për zënien e lepujve, dy nga kameramanët tanë fatkeqësisht tani vetë se gjinden në ato rrjeta. Ndërkohë raportohet se sipas burimeve të brendshme zotri Lladrosi është futur në sallën e votimeve me kije, ku me disa komisionerë janë duke luajtur pit-pidak. Votimet përkohësisht janë ndërprerë derisa loja të përfundojë. Thuhet sipas burimeve se Ramizi ka bërë disa pilifunce mjaft të mira. Ndaj tani duhet ta ndërprejmë transmetimin sepse tani kijet janë vërsulur drejt nesh. Nuk ka bir nane që merr këtë komunë përveç Ramizit. Ma qetë në sret për pune edhe këto. Edhe këto ma qetë për pune. Dojna me metë në sret dhe shëre thjetje. Qa këna me boj, dojna porët për gjest. Ja, nuk e di, nuk e di nëse më duket një 11 rroga kë pe, pe vjetë se këna pagu këta. S'ka nevojë kë me konfiguru, kërkon shtenja në, në stuf. Unë kam me shtenja kontratën e bën një shkrume i. Haj. Nuk ka, nuk ka për Pse atë hongi komun- këtë shkelmi? Nuk ka për atë komun sondazh. Pse hongi shkelmi, daj? Pse hongi këtë shkelmi? E pe edhe vetë, e njeve. Edhe? Për, për këtë temë mësëm si ma thellë, shkojna me në, në sondazh ku nuk kena, nuk kena pas raporter, që ju ka shpërthy guma me bicikël u nis, ju ka shpërthy rrugës për Deçan, kështu që shkojna veç me sondazhe se e kem në një mirë prana atje, Deçan, dhe Deçan është... Mosha e gabimit mundet me shku deri 6%. Se nuk... Deçan, daj, a Deçan, Deçan, është shumë e rëndësishëm, se edhe Ramushi dhe Dauti janë regjistruar në Deçan për me arrit aleancën, se i ka punë krizë, po thojnë. A, nuk e di unë a krizë, as krizë, qështu është ke farë sistemi. I më stre. Që kjo gjatë të nonë që doj? A po më ka thënë shka që kjo gjatë të nonë që në thë gjë? Hej, në stret, magor. Që ke bo me këta numra, kë e vrejti analisti, që ta s'ma qiti nërmen. Që e kë 6-9, 6-9. Ko shkojna për hyp kanë në balotazh. Në gabim teknik këtë është problemi, shikus të nderuar të që kjo, të që kjo komun na falni për na falni për eh, marshën e gabimit, marsha e gabimit u shku shumë e nalt. Se është problemi te bicikla ju ka shpërthy guma Sadris, u nis rrugës për Deçan, me bicikël, tha jo, ne jem fitness gjitha, tha shqipe më në autobusi, po, po ma dështon komunën, e ato në stret mundesh me thirë, me thonë, hajde se këta po na dhim me zgjena, mundesh me thirë dhe në studio, dhe të bina në mrena, e të hina stupës bejsbollit deri të vras. Ma beti mu i hi stupës bejsbollit, se nuk ka mundësi këtë më dojë 69 se ke Safet Kica atje kandidat. Qa është ajo komuna është e palidhje? Qëtë ma naj sondazh, korrigjoma këtë gabim. Më lëmi këto gabime. Qashtu, Dëbrovën. Kush e kjo është për një? Kush e kjo është nuk për një në këto? O sheholli, o sh, o, Pa, o me sheholli, sheholli. O, i kuku, ani, o, do, o, o, ogji, ogji, në lekoven, ogji, që të ke, ogji. O, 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 i ka thonë Agji, Agji, Melaim, apo vjen edhe ti me neve stacion edhe të shku të bo lafta e na shkua, a din? Familja vet, në familjori vet nuk e qenë që është që është e ke ai, e ja knos laf me to dhe në stacion. Qysh ke edhe herë? Për kreje e ka me, me gjithë karrike ka ngre, e ka këput. 120%? 120 për, ja, e ka, e, Dobravën e ka sigurue. Ja, Allah i koft, Dobravën pa një sret e ka sigurue. Edhe ka me mush full asambleista, po thët. Ka me mush full ka sa asambleista, se ka shumë jarana e gazetare që si krejt, tha ka me mush aty me dhomat me asambleista. E ka shumë sigurt edhe kur thët një streti, po thët që të krejt zerët po thët që të heqja. Zero E, a kemi, a kemi, a kemi pa me të të pikë, pa pikë hiç, veç zero është marsha e gabimit, veç zero. A kemi vendin si du si u du zgjedhjet, si u duk zgjedhjet atje? Kutitë si Po, nduk. shiqo, veç shiqo. A pe shiqo. A pe shiqo, sa korrekt, sa me, nuk ka pas guzhëm, nuk ka pas të Këtu pana, kutia, çka e këtu kutia? kutijat me votimet janë aty. Ka aty sapuna, ka... Kanë votu me sapuna, me shtek cigare, me majica, me kraha, me qise. Masha e gabimit të zero. Pa pikë. Çto si ja? Çto ku edhe çto e posha? Ku Keme po, familje e qa s'keme po. Të në cenet keme. Sheholli, Sheholli ja, va, 120% fitore e madhe. E, Sigurt. A këtë e ka siguru, Dobrovën e ka marrë, këtë e ka siguru. Të që regjia Ja. më bën me dije... Për për tje, regjia duar të kritje për Shehollin që ka meritu, zgjedhjet kandidat dhe fitoren atje në Dubrov. Urime! Magare mos dër, mos duar të rëkit magare. Nuk nuk është kjo dhe hesi emisionit, kjo merr rrogën e, për sene. Edhe e, i vetmi sen në botë që nuk i ka dalë kundër është çaj. Shkojna me, me komunën e Prizrenit, shkojna, që të që të edhe Prizrenin. Qa për me kesh që të se s'po kuptoj? Ah, Emilia e gjepi që tha, edhe këtu pra më që thënë. Vëllai nuk e di unë, këto në streti po garanton me jetë, se e di që a gjonë me stos bejsbollit, po thot jetën e garantoj qafën e qes nëse nuk është ky rezultat, mosha e gabimit po thot është minus një. Zafiri. Zafiri, që ke gjitë në stret është Zafiri një shtrem, ta i s'ka hi as kuti. Ah, jo se pas ka kalu pragun Zafiri. Zafiri ka ka me shumë kesh me, me, jo se pas ka kalu pragun, jo pas ka drejt në streti. Jo, s'ka mund me hi në kuti hiq. Jo, jo, kjo e pas ka hongër për si vjet. Kjo po më duket, po më duket.